Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Do befasoheni kur të mësoni cilat janë përfitimet e hudrave të shtypura në shëndetin ton. Nuk vjet në dyshim se hudra është ndër perimet më të shëndetshme të planetit. Hudra, ka që në pjesë e mjekësisë tradicionale, tash e shekuj më parë, dhe mund të trajtoj shumë probleme serioze shëndetësore të organizmit tonë. Ka shumë persona që udhërën e përdorin edhe si trajtim antisëmundje. Ngrënja e rreth 5 karafilave të shtypur të udhërës në përditshmëri mund të trajtoj në mënyrë efektive infekcionet kërpullore, por këtë nuk duhet të egzageroni çdo ditë. Hudhra e shtypur është ndër më të shëndetshmet pasi që përmban edhe një enzime e cila lufton tumoret. Enzima e njëjtë ka edhe veti antikërpullore. Vlen të ceket se ka shumë mënyra për të konsumuar hudhrën. Mund të ani direkt si që është, ose mund të ashtoni në ushqime tuaja. Bi 4200 studime të kryera kanë dëshmuar se hudhra trajton rreth 1500 probleme shëndetësore, duke përfshirë akumulimin e plakave në arterie, helmimin nga mërkuri, dëmtimin ADN, tumoret, diabetin dhe shumë probleme të tjera. Por le t'i hedhim një sy efekteve pozitive të hudhrës në shëndetin tonë. Edhe shkenca moderne ka konfirmuar kohët e fundit shumë nga përfitime shëndetësore që do të merrni, sidomos nga përdorimi i hudhrës. Hudhra përmban komponent me veti të fuqishëm medicinal. Shkencëtarët kanë zbuluar se shumica nga vetit shëndetësore të hudhrës shkaktohen nga përbërjet të squfurit që formohen kur një hudhër grimcohet, shtypet ose përtypet. Ndoshta një nga përbërësit më të njohur është alicina, që mund të gjendet vetëm kur hudhra është e freskët, kur sapo është prerë ose sapo është shtypur. Përbërës të tjere që mund të luajnë një rol në përfitime shëndetësore të hudhrës përfshin disulfat dhe cisetin, të cilët janë përbërës të squfurit të hudhrës që hynë në trup nga trakti tretës dhe qarkullojnë në përmjet gjithë trupit, duke ushtruar efektet e tyre biologjike të forta. Hudhra është edhe ushqyese dhe ka pak kalori. Të gjitha këto përfitime që do të merrni nga hudhra do të ndihmojnë organizmin tuaj të bëjë ballë presioneve të ndryshme. Suplementet në hudhër njihen për vetit që kanë në përmirësimin e sistemit imunitar. Një studim rreth 12 javësh zbuloi se një suplement i hudhrës në ditë redukton numrin e të ftohurës me 63% krahasuar me një placebo. Zgjatja e simptomave të të ftohurës u reduktua me 70%, nga 5 ditë në grupin me placebo në vetëm 1.5 ditë në grupin hudhër. Sëmundjet kardiovaskulare si ataku kardiak dhe goditja në tru janë nga vrasësit më të mëdhenj në botë. Tensioni lartë i gjakut ose hipertensioni është një nga nxitësit më të rëndësishëm të këtyre sëmundjeve. Studimet kanë zhvulluar se hudhra ka një impakt të rëndësishëm në uljen e tensionit të gjakut të ata njerëz që kanë atë të lartë. Hudhra mund të ulë kolesterolin total dhe atë LDL. Për ata persona me kolesterol të lartë, hudhra mund të ulë kolesterolin total ose LDL me rreth 10-15%. Dëmtimi oksidativ nga radikalet e lira kontribuojnë në procesin e plakjes. Hudhra përmban antioksidant që mbështesin maksimizimin mbrojtës të trupit ndaj dëmtimit oksidativ. Kombinimi efekteve në reduktimin e kolesterolit dhe presionit të gjakut me veti antioksiduese mund të reduktojë riskun për sëmundjet si Alzheimeri dhe demenca. Hudhra është përdorur në të kaluarën për të reduktuar lodhjen dhe për të rritur aftësinë për të punuar. U jep edhe atletëve olimpik për të rritur performancën e tyre. Në dozat e larta, përbërje sulfurike të hudhrës kanë zbuluar se mund të mbrojnë ndaj ndëmtimeve të organeve nga toksiciteti metaleve të rënda. Akoma nuk është provuar dhe studimet e njerëzit, por studimet në kafshë kanë treguar se hudhra mund të minimizoj humbjen e kockave dhe rrit estrogeni në femra, ndërsa një studim në gratë pas menopauzës tregoi një dozë të përditshme të hudhrave, ul në mënyrë signifikante një shënjues të deficiencës së estrogenit, gjë që sugjerohet se suplementet e hudhrës mund të kenë efekte pozitive në shëndetin e kockave dhe gjithashtu në përmirësimin e trupit tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Hudhra është një prej produkteve më të pasur me vitamina, karbohidrate dhe vitaminën C. Hudhra dhe thata përmbajnë rreth 58% insulin. 1 kg e hudhër jep 1300 kalori.
Ajo është e pasur me kripra të kalciumit, jodit e squfurit. Gjithashtu përdorimi udhrës ka vlera të pakrahasueshme në uljen e kolesterolit në gjakë. Nga studimet e bëra në SBA, ku eksperimentuan 45 burra që kishin vlera të larta të kolesterinës dhe që përdorin çdo ditë gjatë LP udhër, u pa se vlera të yndyrës në gjakë u ulën me 58%. Lëngu i udhrës jep një ndihmë të madhe edhe në rikthimin e flokut të humbur. Pasi bëhet shtypja më e mirë e udhrës me lëngun e përfituar, bëhet masazhi rreth 3 minuta në vendin ku ka rënë floku. Mbahet ashtu për 30 minuta dhe më pas, koka lahet mirë, derisa largohet era e rënë e udhrës. Ky veprim bëhet një herë në javë deri në shfaqjen e rezultateve pozitive. Një tjetër studim ka treguar se njerëzit që kanë udhër çdo ditë mund të jetojnë më gjatë. Studimi është bërë nga dietologët holandezë dhe tregoi se këta njerëz mund të jetojnë 5 vjet më shumë se të tjerët që se konsumojnë këtë produkt. Vlerat e udhërës gjenden si në përdorimin e saj të njom, ashtu edhe në atë të thatë. Efektet e saj janë të mrekullueshme, vetë se duhet pasur një kujdes i jashtëzakonshëm, përdorimi i saj në mënyrë të gabuar dëmton rëndë shëndetin e personit të sëmur. Vetit e saj kuruese janë edhe më praktike, duke pasur parasysh se kjo bimë rritet gjërësisht, mund të gjendet lehtë. Ata që vuajnë nga hipertensioni do ju mjafton të tani një thelpi udhër dhe shumë shpejt do të ndjenë sërish më mirë. Por nuk rekomandohet që udhra të përdoret nga njerëzit që kanë tensionin dhe ulët, pasi do të keqëson të shëndetin e tyre. Ajo ndihmon edhe në qarkullimin në mënyrë të rregullt të gjakut. Mjekët rekomandojnë 2 thelpi udhër në ditë. Efektet pozitive ka dhe në përdorimi udhërës edhe në parandalimin e tumoreve të stomakut dhe atyre të zorës së trash. Tumoret e zorës së trash janë më të përapura të meshkujt dhe janë vërtetuar se kanë përdorur udhër dhe kanë pasur më pak mundësi për të prekur nga sëmundjet. Këshillohet që çdo ditë të hani 3 deri në 10 thelpin të udhërës për shkak të vetive të saj dezinfektuese. Udhra ka dhënë rezultate të shkëlqyera të sëmurëve që vuajnë nga dhimbjet e veshëve. Për këtë njerëzit rekomandohen disa pika lëng udhre në momentin e dhimbjeve. Shumë më shpejt ky lëng jep efekte të menjëhershme në qetësimin e veshit. Po ashtu rezultate mjaft të mira ka dhënë edhe shëndeti i gripit, ku është shoqëruar me bllokim të undëve ose dhimbje të grykëve. Një studim i kryer nga studiuesit amerikan provoi se përbërësit e udhrës mund të mbysin 14 lloje të ndryshme të bakterieve dhe mund t'i shkatrojnë ato. Shumë e dobishme është udhra edhe për të sëmurët që vuajnë nga astma dhe kolla. Përdorimi i saj ose i lëngut që përfitohet gjatë shtypjes, lehtëson rrugët e frymëmarrjes dhe qetëson të sëmurët. Gjithashtu udhra gjen përdorime të mëdha edhe në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Mjekësia moderne ka njohur aftësitë që me anë të udhrës dhe kurave që kanë atë në përbërje, të shërojë sëmundje të ndryshme, siç janë arterioskleroza, tensioni i lartë i gjakut dhe çrregullime të qarkullimit të gjakut, gjithashtu edhe probleme të ndryshme të zemrës suaj. Limoni dhe udhër kuron kallot e këmbëve dhe është një zgjidhje e përkryer për të gjithë ata persona që vuajnë nga ky problem, i cili mund të kthehet shumë i besdisshëm nëse lihet pa u trajtuar. Zbutini këmbët tuaja në një legen me ujë të ngrohtë, aq sa të durojë nxehtësinë në këmbët tuaja. Pastaj, fshijeni e pastrojeni edhe në vendin ku keni kallo, vendosni një fet limoni. Mbi të vendosni 3 thelpi udhër të shtypur dhe pak kriptohol gjethe. Nga darka deri në mëngjes për 10 net me rra. Vlerat e udhrës gjenden si në përdorimin e saj të njom ashtu edhe në atë të thatë. Nëse përdore në gatime, këshillohet që të mos skuqet shumë, pasi humbet vlerat e saj. Gjatë skuqjes, humbet më shumë shijen dhe merr shijen e vajit. Të sëmurët që vuajnë nga tensioni i ulit nuk duhet të hanë udhra. Këshillohet përdorimi 3 deri në 10 udhra në ditë, pra thelpi një udhërsh në ditë kundër sëmundjeve të ndryshme. Gjatë pirjes së lëngut të udhrës ose ngrënjes së saj, e lani mirë gojën në mënyrë që të mos keni aromën e saj. Këshillohet ngrënja e udhrës për të fituar imunitet në organizëm. Gjatë gatimit udhra të jetë e butë për të mos humbur vitaminat që ajo përmban. Udhra shërben edhe për të ulur tensionin për personat që vuajnë nga tensioni i lartë. Kjo bimë përdoret bashkë me erëzat e tjera për gatim, pasi shumë njerëz e pëlqejnë shijen e saj. Veprimet bakteriale të udhrës përdoren në industrinë e konservave për të zhdukur mikroorganizmat që kalbin lëndët organike. Me të gjitha këto veti që do të merrni nga udhra, do të jetë pamundur që të mos e përfshini atë pjesë të regjimeve tuaja ushqimore. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like
dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.